Pa frikë mund të cilësohet si një nga skandalet e radhës të qeverisë Rama, e cila vijon të atrajtoj Shkodrën si një provincë të dorës së tretë, në kuadër të reformave që bu bën institucioneve qendrore dhe rajonale, pasi këti qyteti i largoj drejtorinë e ujrave dhe arkivat, do t'i heqë edhe arsimin. 13 drejtorit rajonale të arsimit do të shkrihen për të mbetur vetëm 4 të tilla për sistemin parauniversitar, Lezhë për Veriun, Durrësi, Fieri dhe Korça. Shkodra mbetet sërish jashtë loje duke u rikonfirmuar për të tretën herë si provincë rëndomte një qyteti si Lezhë, që nuk është më shumë se tre lagje të Shkodrës, kryeqendrës së Veriut, djepit të arsimit, kulturës, sportit shqiptare e të tjerë, një vendim qesharak për edhe dashakeq që bëhet për qëllime okulte në kurisë të Shkodrës, që do të ketë thjesht zyrë arsimore me 13 punonjës, ndërsa Puka me 10 të tillë, Malësia Madhe dhe Vaudesi me nga 6. E gjitha kjo bëhet jo pa qëllim, pasi socialistët e dinë që e kanë të humbur betejën për bashkin Shkodër dhe po i dërgojnë energjitë në Lezhë, aty ku synojnë të marrin bashkin, që dhe atje drejtohet nga opozita. Veprimi pastër politik në funksion të fushatës elektorale që e ka nisur të majtit, largimi nga Shkodra i këtyre drejtorive, natyrisht do të duhej të sillte reagimin e fortë të intelektualve të qytetit, pikë së pari, dhe më pas edhe të deputetëve të mazhorancës, që prej 4 vitesh fshihen, ndonse votat nga ky qytet i morën. Asësi ata nuk mund t'i binden urdhrave partiak për të shkatëruar një qytet si Shkodra, që po tenton me çdo kusht për ta pensionuar për ta nxjerrë si kategori e tretë. Asësi nuk mund të jenë më të larta kapacitetet njerëzore në asnjë qytet të vogël përpara Shkodrës. Ish deputeti Romeo Gurakuçi, një emër i njohur i fushës së arsimit, shkruan pas bërjes publik të lajmit. Një vendim që pritej dhe ishte i paralajmëruar shumë kohë më parë, ministria Nikola nuk arriti ta zbatonte, por planin e la mbi tavolinën e zonjës Shahini dhe koha për ta vënë në jetë u gjet tani, kur monizmi ka triumfuar pa maska në qeverim dhe ligjbërje. Këndej e tutje, vendimet për sistemin arsimor në Shkodër dhe në të gjithë Shqipërinë e Veriut do të merren në një drejtori me qendër në Lezhë. Socialistët janë të papërkulur në qendrimin e tyre ndaj Shkodrës dhe gjithsaj qytet mbart për kujtesën shtetërore, arsimin edhe kulturën kombëtare. Pa përjashtuar ndikimin e posaçëm të grupit socialistë të deputetëve të qarkut të Lezhës në kupolën e pushtetit, vendimi më sipër më është pjesë e zhvendosjeve të ngjashme të institucioneve të ndërmarra një pas një në 6 vitet e qeverisjes së Edi Ramës. Kemi të bëjmë me ngushtim të lakut për elektoralin opozitar, heqje të investimeve, shkatërimi klimës së biznesit, rënimi i rendit publik, shkatërimi institucioneve, hapja rrugëve të emigrimit dhe heqja çdo ndikimi të drejtashëm që ky qytet ka pas në politikbërjen dhe administrimin qendror. E konsideroj një përpjekje për ta shkurajuar më tej bashkësinë e sotme qytetare, që po përpiqet të mbijetojë mes vështirësish të panumërta, në një qytet edhe rajon të kthyer në oas të lulëzimit të ushtarëve të regresit. Në fakt në një vend si Yni, ku vulgu është ngritur lart, ku rëndi i punëve është përmbysë dhe ku paraja blen gjithçka, çdo gjë është e mundur. Çdo veprimtari e programuar në mënyrë përçarëse dhe përsekutuese mund të zëjë vend. Unë i bëj thirrje zonjës ministrit të arsimit të ndalet, ta i vlerësoj dhe ta shfuqizoj këtë akt të padenjë dhe të palogjikshëm, që dikush të nxishtja ka vu para për ta ekzekutuar. Pas kësaj pritet të shihet se sa do të reagohet, çfarë mendimi do të shprehin socialistët të Shkodran, prefekti i ri Pietri dhe të gjithë ata që në prag fushate bëhen të dashur me Shkodrën.